Jasmin Mujanović, studiues analist dhe konsulent politik, në një artikull autorial kushtuar prioriteteve të jashtme të kandidates demokrate për presidentet Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, ka thënë se ajo duhet i kushtoj vëmendjet veçantë Ballkanit Perëndimor. Mujanović ka theksuar se një ndër prioritetet urgjente për politikën e jashtme të administratës potenciale të Harris në Ballkanin Perëndimor duhet jetë riparimi plot i qëndrimeve të SBA-s ndaj Serbisë, duke pranuar se politika aktuale amerikane ka dështuar, përfshirë konsolidimin e Kosovës në rendin ndërkombëtar. Administrata e Harris duhet t'ua bëjë të qartë partnerëve europian se antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është një prioritet për SBA-n. Serbia gjithashtu nuk mund të pengojë në mënyrë të njëanshme pjesëmarrjen e Kosovës në sistemin ndërkombëtar për një periudhë të pacaktuar, ka shkruar Mujanović. Ai ka konsideruar se administrata Harris duhet të nxjisë Bashkimin Evropian që t'i jap Kosovës statusin e vendit kandidat, derisa të zgjidhet mosmarrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë dhe të përdor procesin e antarësimit për të krijuar kuadrin politik dhe institucional për një marrëveshje potenciale mes dy vendeve. Për shkak se është e mundur që 5 shtetet brenda BE-s që kundërshtojnë njohjen e Kosovës, Kipro, Greqi, Rumani, Slovaki dhe Spanja, mund të tentojnë ta pengojnë këtë proces, administrata Harris duhet të komunikojë me Sicilin duke i paralajmëruar se bllokimi i Kosovës do të çonte në prishjen e raporteve bilaterale. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se nëse do të jetë në krye të qeverisë Kosovës pas zgjedhjeve parlamentare të 9 shkurtit, do ta dërgojë më një herë në gjykatën kushtetuese draft statutin e Bashkimit Komunave Serbe, sepse siç tha ai, Kosova nuk duhet të ketë pengesa në rrugën e antarësimit në NATO. Haradinaj beson se ardhmja e Kosovës është në NATO dhe se politika imponuar nga qeveria aktuale e Kosovës duhet të ndryshohet tërësisht. Në javën e parë do t'a dërgoj draftin e asociacionit në gjykatën kushtetuese. Arsyeja është se nëse duam të shkojmë drejt NATO-s, nuk duhet të ngjajmë qeverisë aktuale që bllokon gjithçka dhe krijon pengesa. Duhet të ecim me shpejtësinë e dritës drejt NATO-s, theksoi Haradinaj. Ai u shpreh gjithashtu se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dëmtuar marrëdhëniet me aleatët ndërkombëtar, në radhë të parë me SBA-n, dhe vlerësoi se Amerika dhe Europa po ju vendosin kushte dhe po përcaktojnë dënime për Kosovën për shkak të sjelljes Albin Kurtit. Unë kam kërkuar rishikim të marrëdhënieve sepse aktualisht për shkak të sjelljes së Kurtit, të dy, Amerika dhe Europa, po na japin si ndëshkim detyra. Kurti u soll keq, i poshtroi marrëdhëniet me aleatët në mënyra të ndryshme, tha Haradina, i cili ka potencuar gjithashtu se do kthejë reputacionin e dëmtuar të Kosovës. Profesori në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Edward Joseph, në një intervistë për median serbe N1, vlerësoi se fitoria Donald Trump në zgjedhjet presidenciale në SBA do të ishte e tmerrshme për Serbinë, si dhe për qytetarët e Serbisë që brohorasin për fitoren e Trumpit. Edhe sipas tij duhet kujtojmë se edhe gjatë mandatit të tij të parë u fol se KFOR-i mund të largohet nga Kosova, edhe pse serbët atje në veri varen nga ushtarët e KFOR. I pyetur për sondazhet pro-republikane që pretendojnë se Trump do të fitojë, Joseph u përgjigj se ato sondazhe nuk janë të sakta. Trump po e thot këtë hapur, se vetmja mënyrë për të mos fituar është nëse ata mashtrojnë. Ai përsërit gënjeshtra për mediat. Është shumë serioze, teksa ai thot se është në rregull të qelloni gazetarët, tha Joseph, i cili teksa ka jetuar në rajonin e Ballkanit për 12 vjet dhe ka parë që në Serbi ka shumë mbështetje për Donald Trump. Pyeti, a doni vërtet një udhëheqës botëror që thot se gazetarët të pushkatohen? E di që edhe gazetarët në Serbi janë në presion. A kemi nevojë vërtet për Donald Trump në SBA? A kemi nevojë për një ton të tillë qëndrimi armiqësor, ku dikush që nuk mbështet një kandidat të caktuar është automatikisht armik? Pyeti Joseph dhe vlerësoi se SBA po përballet tani me një situatë shumë të rrezikshme dhe se ajo është jo vetëm antidemokratike, por edhe antiqytetëruese.
Unë vërtet shpresoj se qytetarët e Serbisë të mendojnë se çfarë do të thotë që të kesh një udhëheqës kaq autoritar në vendin më të fuqishëm në botë. Kjo do të ishte shumë e dëmshme. Njerëzit mendojnë se do të ishte mirë për Serbinë, por do të ishte e tmerrshme për Serbinë. Do të ishte e tmerrshme edhe për gjithë rajonin, deklaroi profesori. Avantazhi Ballkanit Perëndimor është se është pjesë e Europës, e cila është e rrethuar nga stabiliteti dhe prosperiteti. Për të gjithë ata që mendojnë se Ballkani do të jetë i madh, sepse Trump është në anën tonë, pra në anën e serbëve, nuk do të jetë kështu dhe do të ketë vetëm pasiguri. Me ardhjen e Donald Trump, angazhimi amerikan ndaj rajonit dhe Europës, përkushtimi amerikan ndaj NATO-s do të zhduket. Shumë njerëz në Serbi thonë që NATO na bombardoi. Mbani mend, serbët në Kosovë varen nga KFOR-i, theksoi Eduard Jozef.